Nxitini të rinë të punojnë. Puna është nderë. Motivojni të punojnë kamarier pas i jep mundësinë të takojnë turist nga e gjithë bota. I mëson përdorin më shpesh fjalët magjike si tundjat jeta. Mirë se erdhët. Ju bëft mirë. Ju lutem, faleminderit. Mirupafshim. Sepse mikpritja, buzëqeshja dhe edukata janë çelësi më i mirë për të ecur në jetë. Motivojni të rinë të bëjnë kuzhinier, që t'i tregojnë botës që ky vend kaq i vogël ka një kuzhinë kaq të madhe dhe plot dashuri për çdo komsi e besim. Të bëhen kuzhinier që t'i tregojnë njerëzve të dashur që ne dimë të dashurojmë, jo vetëm me fjalë. Motivojni të rinë të bëhen mjeshtra të banakut, t'i mahnisin turistët me pjetë tradicionale që në dhuron begatia dhe tradita e tokës shqiptare, sepse pas çdo glënke ka një përgjigje për t'u marrë e pas çdo gote ka një histori për t'u rrëfyer. Motivojni të rinë të punojnë nëpër restorante, edhe sikur disa ditë do ju vlej më shumë se sa TikToku. Fusha jon është restoranti dhe kuzhina. Ju jeni lojtarët. Dhe klientët janë tifozët për të cilëve duam një buzëqeshje, një kompliment, një emocion, një faleminderit.